head up, took a chord, me guitar bohem mi vieta, e para escolas si de cu, onto pres e ti non vie. E pus vetar si imar donia he no manda pie cum un bete biondina ime ce mangia la topu itime donia her te lutem amocuito. Kisha ulrinie, një durat prej perëndie, dashurie vjetër të kërkoj. Ku më mbete bjondina ime, që më ngjalla topu i time, do një herë të lutem, a më kujto. Të kisha yllrinie, një durat prej perëndie, dashurie vjetër të kërkoj. Ide unë jam, këmbës më mbaj, dashuri tash për zonat pira kje dhe ven dikën që e helman mu po më ngushtan ti mundesh më shpëtu të lutë më ndimo se jetën ma helmoj kë sharap, sharap shdo got po të shë për qapu e me të si spate pak më shirë e mlo me një koma të mirë se gjitha ty t'i dash me ka kjo pavesi se puthjet haram mi keba ide hun jam sa fort kam pi druj se po des pa dashuni tash për gjonat pira ki edhe ven dikën që e helman mu po më ngushtan ti mundesh më shpëtu të lutë më ndimo se jetën ma helmoj ky sharap, sharap çdo got po të shë për qafu e me të si spate pak më shirë me mlo me një komat mirë se gjitha ty ti dash prej ka kjo pavesi se puthjet haram mi keba. Kitjeve, faleminderit shumë për muzikën e mirë që na sillni Ermalia dhe Riadi. Ermal, na bashkohesh për një bisedë këtu? Faleminderit shumë. Natyrisht ne falenderojmë edhe Riadin. Është hera e dyta e tretë? E treta. Mirë se erdhe. Faleminderit, mirë se erdhe. Na u bashkoh. Përshëndetje Ermal, mirë se erdhe, urdhna. Të flasim pak për muzikën. Faleminderit për interpretimin e këtyre këngëve kaq të bukura. Faleminderit juve për ftesën. Gjithmonë dëgjohen me ëndje, po kur interpretojmë bukur kështu edhe më me ëndje, apo jo, Alerik? Patjetër. Këtë këngën e fundit, kur i dëgjoj këto vargje, gjithmonë unë i marr tekstualisht. Thot këngëtari i dehur, jam thëm, pas ka pi. Edhe puthjet hara. Mua të puthjet me ndje aty. Jo, të kjo pjesa tjetër. Ti edhe Riadi studioni muzikën, apo jo, që të dy? Jemi në fakultet, në vitin e tretë, tasht. Kolegë, do me thamë. Po, kolegi. Po si shih një skenën muzikore në vendin tonë, si student muzikës dhe muzikantë tri që jeni? Është mjaft, themi, e mirë, po ndo njëherë marrin më vëmendje disa që nuk do të me marrë. Edhe, muj me thonë që nuk është shumë profesionale, si në përgjithësi po flasë, vlerësohet më shumë këngë që janë për komerciale, jo, po, më komerciale, jo më atë artistike. Ndoshta është
normalisht është dashtë me dhonë ma shumë rëndësi këngëve që janë më artistike, që ka një kuptim, që ka një tekst mirë një këngë, po këtu të në ndodhë shpesh herë këndër ta. Ndodhë që ju demotivohen kjo fakt juve si artista të ri? Jo, mu për vete, jo, gjithmonë kam qef me vazhdu, jam shumë ambicias, kam dëshirë me vazhdu me muzikë, e kom pas për herë qef, këndimin. Po tash, Ermal, po kemi shumë muzikant, këngëtar veçanërisht, po edhe instrumentist, po veçanërisht për këngëtarët po flasim, që kanë qenë bukur shumë stoik, kanë qëndru me këngë të mira, gjanre të mira, edhe vinë këtu dhe në thonë, po unë bush amend. Unë bush amend, ajo me ironi është kuptohet, po se njerëzit nuk po arrin të fitojnë për të sa im banjë. Jo të gjithë kanë thënë ashtu. Mos të dëgjoj kjo shikë. Kanë thënë. Jo të gjithë kanë thënë ashtu. Shumë i capo. Ti, a do mbushesh me... A do të mbushesh me... Unë do mundohem me bajtë standartin, do me thonë, me muzika artistike, edhe ma shumë më pëlqen muzika pop. Po... Shohem, nëse do të me mbjetu diqysh, ajo është pjesë e jetës. A me bicikleta, me makinë luksuse. Zgjidhë. Aty në mes, diku. Aty në mes. Aty në mes. Me një motor. Ke marrë pjesë fund me Ermal, ke përfaqësuar Kosovën në një festival që është mbajtë në Maqedoninë e Veriut, ke zënë vendin e dytë në mesin e shumë këngëtarve, nga 17 shtete në fakt. Na trego pak për këtë përvojë. Ka qenë një ndër përvojat e mija ma të mira që kum pas deri tash. Kanë qenë gjithsej 45 konkurent, ku vetëm 15 kanë kalu në finale. Në fillimisht, ju më konë shumë i lumëtur që kom arrit me qenë në finale, sepse u konë një konkurencë shumë e madhe dhe ka posë me të vërtet këngëtar shumë të mirë. Më pas, kur e mora vendin e dytë, u lumëturova halama shumë dhe ka qenë një eksperiencë shumë e mirë. Në natën finale, kemi interpretu edhe me orkestrën e Maqedonisë, ajo që ka bëdo me thonë festivalin haloma profesional, se nuk është letë me interpretu me orkester, edhe është emocion ndryshe kur të interpretosh me orkester, ndryshe kur interpreton me instrumental, do me thonë që është bi melodike e registru. Sigurisht, do me thonë të ambash me në këtë përvoj. Po mësë shumë ti për qka do të ambash me në, apo këtë interpretimin me orkestrën e Maqedonisë? Po, me orkestrë ka qenë shumë e mirë, po edhe konkurent nga shtetet e huaj kanë qenë shumë... Ti zënë miqë besoj të ri. Kanë qenë shumë të shoqëru shumë, kemi kalu shumë këtë të mirë bashkë. Në të tërgo pak, po në lokale, a këndoni? Po, këtë vetë më sakta këmë fillu me këndu. Si po të jetë? A qenë mirë, mirë, se herë e parë, si fillem është të shku begi mirë. Cilët këngë zakonisht? Kërkom publiko se ti e ke repertorin tënde dhe nuk e ndryshoj? Po, e kam repertorin tëmë zakonisht nuk e ndryshoj, po kryesisht këndoj këngë të leta qëtëtare. Po, cilat jam vlerësime tua e tjera për ndo një festival tjetër nëse ke marrë pjesë, ndo një garë tjetër, nëse nuk ka bëjmë edhe në Rusi, diqka kam lexuar, qka ishte ajo? Ka marrë ftesë për me shku në Letoni edhe në Rumani, për vitin e ardhshëm. Në Letoni është në dhjetor këti viti, po shpresoj shumë që ku me mujzë me shku, sëpse është një festival shumë i mirë, se para prakesh në dërgojnë ato, dhe me thonë plan programin që shka me jetë, u konë është një festival shumë i mirë. Gjithashtu ka marrë ftesë edhe për në Poloni, edhe aty është festivali begi madhë i mirë, kështu që po shpresoj shumë që ku me mujtë me shkutët e dhëtë. Edhe jonë të mira këto festivalje, sepse t'japin mundësi për me deportu edhe në përshtetet tjera, me performu, sepse nuk është letë me shku, me përfasu një shtetë, është edhe presion, po një kësë është edhe një është një emocion shumë. Sigurisht, edhe krenari, edhe presion, frikë. Ngrit flamurin e Kosovës, lartë. Po mirë, ja merë dorën kështu në për festivale, krejon miqë, krejon njerës, edhe pasaj tamam Kosova vje koha që të këndojnë Eurovision, edhe që? Shpresoj shumë. A do të kishe shku me përfaqësu Kosovën në Eurovision? Pa tjetër, pa tjetër që po. Është një ndër synimet që e kam, besaj. Po veç, kur ta kësha një vetën sigurt, kur të bëjmë shumë përvoj, kur ta kam një material të mirë, sepse ta është gjëmë të punu edhe me kongë të mija, besoj që shumë shpet ka me dal njëna prej tyne. Po kemi dëgju që është vetë se gati kënga e para autorialet, qka, kur, si?
Po është një balad, edhe zakonisht balada dalin ka muj dimrit, do me thonë djetor besoj, ose një janar, në varet edhe që është arrime përfundu komplet kongën. Po dire atëherë kom edhe angazhime tjera, ta është fundi ku me marë pjesë me një festival tjetër i cili është internacional, organizohet këto në Kosovë, në qytetin e Gjilanit, këm kam bo ftesë edhe aty me qenë, është festival edhe i shumë i mirë, ku marë pjesë edhe vitin e kaluar. Gjithka ka qenë perfekt, është një organizim madhështor edhe një mundësi shumë e mirë për artistat. Po shihe, e kam shumë mirë shumë biznesi normali, sepse i iku nuk desh, dhe veç e përmendit që dikur dhjetora janar kënga re, pastaj festivali. Balat tha, dhjetor janar, kujt i këndon? Dashuris. Gjithë dashuris, ama ato batanije... Pasuar në ngjarjet vërtet apo jo? Jo, sepse nuk e kom shkru tekstin vetë. Kisha pas qef me cik, edhe që tekstin më ka shkru Florent Kurtalani, është një dramaturg, edhe kompozimin e ka bo Gzem Hasani. Po, detajet e tjera japim kur edhe të publikohet. Kur dje koha, okej. Tamam me këngën e Ermalit gjadimrit, nuk kemi drita, me batanije, si që ka thënë kryeministri, edhe kryohet atmosferë perfekte. Po, pra, po si ta dëgjojmë pastaj? E, dëgjojmë në telefon, e mbushim rikur. E, do të ndonje, do. Vështë duhet forgjin, ta kemi gjithmonë me mbushje. Lumë forgjia, flak. Okej, Ermal, do të nga këndosh edhe një këngë në fund të emisionet? Po, po pa tjetë. Qka do të tjetë? Êshtë një këngë pak maritmike. Shqip? Po, Shqip. Êshtë kënga e Elvana Gjates me Tana. Oke. Më pëlqe që ki përgjithë gjitha këngët Shqip të i këndosh. Jo se kemi i kundër gjuve të tjera, pas një problemi dëgjojmë, po përgjithë e ishte e bukur. Falimderit shumë. Bjondina, i dehur dhe tani gjithë ka rrët dashurisë ati bashkë. Rrët dashurisë edhe kronika në vazhdim, diqka më duke të lërike. Ka të bëjmë e dashurinë, falimderit shumë të të shqemi sërishë. Falimderit të të kemi këtu inde. A më thua e pisa, duhet të presi me të pa, ta di dua të di dhe sa. Ti kam pal ty me tana, me tana o me tana, dashni me pal o kush kam me manda. Shpirtin ma je, se shpirtin ma je, se ka ditene që buzaj me thahe. Haroj botën, më mbyt vet mija, nuk të bën as kushka të bën dashuria. Kohën dalen dalej, të shkojnë nga dalen dalej, o mën nga dalen dalej. Nara, nana, na, a më thua e disa, duhet të presë ty me të pa, ta di dua të di dhe sa. Ti kam falë ty me tana, me tana o me tana, dashni me falo kushka me mandan. Shpirtin ma je, se shpirtin ma je, se ka ditenem që buzaj me dahe. Haroj botën, më mbyt vet mija, nuk ta bën as kushka të bën dashuria. Kohën dalen dalen, të shkojmë nga dalen dalen, o mën nga dalen dalen. Nara, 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 a më thua e dhesa, duhet të presë ty me të pa, ta di dua të di dhesa. Ti kam falë ty me tana, me tana o me tana, dashni me baro kushka me mandar.